besimtarët e krishterë ortodoks të mbledhur në kishën e apostull Pavlit dhe shënasit në Durrës kanë kremtuar të dielën e gruas samaritane. Episodi u ngjilli që tregon rreth takimit të Zotit me gruan samaritane ka një kuptim të thellë për besimtarët ortodoks. Jezu Krishti u largua nga Judea dhe u drejtua krahinës së Samaris, në një kohë kur judejt dhe samaritanët ishin në armiqësi me njëri tjetrin. Por dashuria e Zotit nuk është kufizuar vetëm tek një popull, tek një racë apo vetëm tek një gjini, dhe nuk ka pengesë që ndalon dashurinë e Jezu Krishtit për të shpëtuar shpirtrat njerëzor. Ky është dëmësimi i madh i veprimit të Zotit, teksa shkon në krahinën e Samaris, prandaj dhe kisha ortodoksi mëson besimtarët sipas shembullit të Zotit për thyr barrierat ndarëse të armiqësisë njerëzore që vijnë për shkak të racës, etnisë, gjinisë apo edhe të gjuhës. Ne na ndodh shpesh që njerëzit nuk i shohim si individ, por si anëtar të një grupi të madh apo të një lloj turme pa identitet. Ne me të shpejti etiketojmë, i paragjykojmë apo i grupojmë, duke i konsideruar të gjithë njësoj dhe duke marrë pozicionin armiqësor. Pikërisht kjo nuk duhet të ndodhë. Zoti Jezu Krisht na mëson diçka tjetër. Në takimin me gruan samaritane, ai dha një mësim të rëndësishëm nxënësve dhe të gjithë krishterëve dhe të gjithë njerëzimit, që duhet të dëgjojnë atë se çdo njeri është një individ i veçantë dhe ai nuk duhet të paragjykohet si anëtar i një grupi. Për Zotin Jezu Krisht nuk kishte rëndësi se cili grupi përkiste ky person, sepse ai mund të ishte ndryshe nga të tjerët dhe qëndrimi i tij mund të ndryshonte, edhe nëse ai ishte pjesë e një grupi të keq. Jo paragjykimet apo etiketimet, por vetëm Perëndia është thelbi i ekzistencës sonë. Çdo shpirt njerëzor është krijuar për një kungim të gjallë me Perëndin dhe asgjë nuk duhet t'i ndalojë besimtarët që të jenë bashkë dhe në harmoni me njëri tjetrin.